Zoti Islami, cili është opinioni juaj për vretjet e Partisë Demokratike për projektin e kushtetutës, me qënë se një antari komisionit hartus, dhe pikrisht mbi ato që kanë bëjnë me pushtetin lokal dhe pronsin? Në ratë parë nuk do të dëshiroja të replikoja me vretjet e Partisë Demokratike, të cilat unë i konsideroj tashmë të tej kaluara për faktin se ky proces i gjatë u pasua nga një qëndrim politik bojkotimi të referendumit dhe tani shpallen vretjet thjesht për të krijuar idenë një mjegullnaje. Në radhë dytë doja të saksoja në pyetjen tuaj që ky nuk është një projekt kushtetut, është një material tani i adaptuar, i miratuar nga parlamenti, pra është një kushtetut e cila do të ratifikohet përfundimisht në referendumin e 22 nëndorit. Në përgjithësi vretjet, po të shikojmë me kujdes, kanë vetëm thjesht karakter politik dhe nuk kanë asnjë argument të karakterit teknik apo të specialistit. Konkretisht, për dy nenët që ju bënë fjalë, është diskutuar mjaft, është arritur në një mirë kuptim, do të thoja, të përbashkët të gjithë forcave politike në Komision për Hartimin e Kushtetutës dhe në Kuvend, pra në Parlament, por mbi të gjitha është marrë dhe mendimi i ekspertëve të huaj dhe në mënyrë të posaçme të Komisionit Venecias, të cilët i kanë vlerësuar si dy nene, si dy kapitull mjaft rëndësishëm. Për pronat është diskutuar gjatë edhe mbrëmë në një emision special të televizionit shqiptar dhe do të thoja që djejmë zgjidhje të gjithë elementët që lidhen me pronën mbi neni tranzitor 181 i jep një zgjidhje përfundimtare edhe atë lloj lëmshi që është krijuar gjatë 45 vjetë të sistemit komunist. Kurse përsa i përket pjesës që fletë për pushtetin lokal, do të thoja që është një nen i trajtuar me Këshillin e Europës, është një nen që është konform dhe në bazë të standardeve europiane. Aty ka një element të ri që është qarku, i cili do të përcaktohet me ligj të veçantë në deri në çfarë niveli, por merr në konsiderat traditën, kulturën, zakonet shqiptare, pra të gjitha ato zona që kanë një lidhje tradicionale do të bëjnë pjesë në një qark dhe në dallim nga ideja që gjoja ky e ndan vendin, do të thoja që do ta bashkojë akoma më mirë. Gjithashtu një vërtetje që kam vënë re e karakterit teknik është që gjoja kryetarët e këshilleve të qarkut apo të bashkive apo të komunave do të mund të hiqen nga Këshilli i Ministrave. Nuk është e vërtetë aspak, aty ka një mbrojtje mjaft të mirë sepse atë me një vendim të Këshillit Ministrave vetëm mund të arrijë të pezullohet në rast se ankohim në gjykatën kushtetuese. Pra mbrojtja është akoma më e fuqishme se çka qenë në ligjin e pushtetit lokal të më përpashkët. Kurse vërtetet e tjera, rritheksojnë dhe njëherë, janë të karakterit thjesht politikë.